Ishte data 19 gusht 1961, kur Musa Sina lirohet nga burgu i Burrelit. Kishte menduar të kthehej sërish në vendlindje në Dibër, por regjimi kishte plane të tjera për të. Ndërkohë që ai ishte ende i burgosur në Burrel, tre vëllezrit e tij ja kishin dalë të aratiseshin me sukses. Nisur nga ky fakt, krerët partijak në Dibër kërkonin ta mbanin Musa Sinën larg nga vendlindja, duke ju trembur një aratisje të mundshme edhe nga ai. Pa u liruar ende nga burgu i Burrelit, për Musain vendoset një masë e re e dënimi. Ai internohet në lushnje në kampin e internimit Savër. Atje, në një kohë fare të shkurtër lirie të rrejshme, Musa Sina do të krijonte familjen e tij dhe do t'i çonte ditët në një barak të mirë në atë kamp, ku për vite e vite me radhë do të jetonte me një komshi i cili do t'a survejonte orë qast dhe do t'a raportonte rregullisht në zyrat e sigurimit të shtetit. Ai do të bëjë shkak edhe për rrëmbimin nga sigurimi i shtetit dhe zhdukjen e Musait për një javë rresht, dhe më pas edhe për riarrestimin e tij dhe burgosjen e dytë edhe për një dekadë tjetër. Në fundverën e 1961-shit, Musa Sina i rikthehet jetës si i internuar. Në Savër, aty ku e priste nëna dhe punatat me fëmijë të mitur, Musai do të gjente edhe shumë shok të tij, me të cilët ishte rritur kampeve të internimit. Autori i librit, Njeriu përballë përbindshit, studiuesi Jozef Radi, thotë se e ka takuar për herë të parë Musa Sinën pikërisht në këtë periudhë, kur ai sapo kishte dalë nga burgu i Burrelit dhe e kishin internuar në Savër. Ishte rreth 31 vjeç. Në vitin 61 ka dalë nga burgu dhe ka ardhur në Savër. Aty për herë të parë unë kam parë këtë si figurë dhe me thënë drejtën ishte njëri me një humor të jashtëzakonshëm, me një mirësi kështu, me një varfëri ekstreme, por edhe me një mirësi të jashtëzakonshme. Me kalimin e kohës, fati ndihmoi që të krijonte familje, sepse kur ishte rreth 36 vjeç u martua me një vajzë nga kurja i Fierit, i Mallakastrës, edhe pati për fat edhe tre fëmijë. Pak vite, pas daljes nga burgu, Musa Sina do të kryonte edhe familjen e ti. Ditën e ti të dasmës e kujtojnë të gjithë të internuarit në Savër, pasi dasma e ti u kësye në legendë. Njerëzit e sigurimit nuk i jepnin leje që të dilte jashtë kampit për të shkuar dhe për të marrë nusën në Mallakastër. Peripecitë asaj ngjarje i tregon bashkëvuajtësi i Musait në kampin e Savrës, studiuesi dhe poeti Jozef Radi. Musai në atë figurën e tij ishte pak funny, thon këta, kishte shpirtin e humorit dhe unë do të tregoj një detaj nga jeta e tij, që është martesa që e kam shumë për zemër. Në kohën kur Musa Sina ishte i burgosur në Burrel, një bashkëvuajtës i tij i kishte thënë që kur të dilte nga burgu, mund të merrte për grua vajzën e tij. Ishte një premtim i lidhur në kushte burgu, por edhe pas daljes nga burgu në internim në Savër, Musai do të kuptonte se sa e vështirë ishte të krijonte familje. Në kushtet e një varfërie ekstreme, siç ishte ai, duhet të ndërtonte një kasolle ku të fuste kokën, e pastaj edhe të mendonte se do të mbante familjen e tij. U organizua me 100 peripeci, Musa nuk kishte as shtëpi, as katandik, ishte vetëm nënë që ishte plak, nuk ishte edhe as punëtor i madh, domethënë nuk i hanin shumë duart për punë, sepse ishte edhe i smur. Në fakt të vitet e gjata të internimeve dhe kushtet e vështira e kishin bërë pak tuberkuloz, me thënë drejtën. Edhe bile doktorët shpeshherë kishin thënë që ti ke të kaluar kufit e shkencës, se me atë smundje që ke ti do të kishe vdekur me kohë. E në fakt ai jetoi deri në moshën 63 vjeçë. S'kishte shtëpi, ata e kishin bërë fejesën, ky s'kishte ku ta fuste gruan, edhe atëherë ju mblodhën shokët sepse ishte nipke kaloshët, edhe ata ishin fis i madh, edhe erdhën një ditë, një javë para dasme, prenca drunj, prenca morën ca teneqe, vun mblodhën ca gur, e mbushën me dhe, ja bën shpinë kështu me kallama, me i bën një far, si thuash, strehe për të futur kokën. Fejesa ishte bërë dhe dita e dasmës po afronte, por peripecit nuk kishin fund për të dhe Musai nuk do të lejohej as të shkonte vetë që të merrte të nusën. Po ashtu, tradita e të çuarit të pajes tek nusja ishte një peripeci më vete.
Musai nuk kishte asgjë pas shpirtit e gjithsesi, duhet të sajonte një farpaje që t'ia çonte nusës së tij. Janë shumë njerëz që nuk ja marrin seriozisht dasmën Musai, sepse ishte 36 vjeç Musai, edhe ajo vajza që do merresh ishte janë 17-18 vjeçe, a kupton? Kishin rreth 19-20 vjet diferencë. Edhe, si zakonisht, do të shkonte dhëndrit ta merrte nusën dhe kërkon leje ndek, se ishte internuar dhe kërkon leje. Ata i thonë leje s'japim. Përshin, si do të shkojmë ta marrim nusën, e qa, thamë dhe, atëhere, një nga këta, nipat e ti, dhe më thonë, që ishte kalosh, e veshin atë si dhëndër, e pa isin me gjitha, edhe, japin edhe një grua tjetër, po një kosisht, për t'i shuar, se duhet qonin diçka ke nusja si shenjë, kipo, qa i kanë sjell paj, po kjo s'kishtë as paj, as lek, as gjë, absolutisht as një gjën mas shpirtit. Atëherë umblodhën gjithë gratë e kampit, edhe dha njëra shalin, njëra bluzën, njëra një palto, njëra unazën, njëra vëthët, njëra... Dha në të gjitha këto dhe umbusha e valigja që do t'i shkonte nusës. A kupton gjithë me kontribut vullnetar u bën gjithë dhe jaqunë atje. Dita e dasmës kishtë mbërritur. Musai nuk ishte lejuar të shkonte si dhëndër dhe të merrte nusën. Vajtja në Malakastër dhe sjellja e nusës në Savër ishte një aventur e pa imagjinueshme. I vjen në ajo taksia dhe i merë. Edhe po hecin rrugës nga Savra deri në Kurja, është një 20 km, e rrugës ky që i thot, po ha dhëndër, si dukesh i thot ky shoferi taksis. Po shoferi të taksis ka qenë zakonisht punëtor operativ. I thot, ha mërë dhëndër, të shqit, po je i knaqju që, mërë po thot, unë si jam dhëndëri. Kush jeti, thot, mum kanë veshur për dhëndër, thot, sa ti dhëndërit nuk i dhan leje, thot, për të ardha marë. Jo, ore, thot, aje, si ka mundësi, po nuk i dhan leje. Bile ne kemi hal tjetë, thot, aje, që kur dhem atje, ato do shohin që s'ka ardhë dhëndëri, thot, e do thonë ata që, ore, s'tjapin, ku e dimne, ku e qojnë nusën këta. E, nese, shkojnë atje, edhe i thot, ky dhëndëri improvizuar, a kuptoni, thot, kështu ka ndodhë, ata vlezët u të merruan, dhe që s'ka ardhë aji dhëndëri, thot, thonë ata, nuk e japin nusën, thot, i thonë motrës tyre, që do ikësh ajo, do ikë, thot, ajo, unë me kam dhënë fjallën, lalaj, thot, do ikë, e nejse, e morën nusën ata, po ndërko, nga momenti që është ka ikur taksia, edhe deri në momenti që është kthyer taksia, kanë kaluar ore, edhe është bërë darkë, është bërë ora 7-8 e darkës, errësirë, as nusën qarkullim, as fjalë, asgjë, s'kishte asnjë lloj informacioni, asnjëri s'di. Ata gjithë krushtia, gjithë miqësia janë mbledhur, nusës s'ka gjikundi. Nga ora 8:30 vjen nusja. E shqyr erdhi se e morën, i thanë atij, o mos, a është dasëma, a e ke seriozisht të dasëm apo e ke metalli? Shiko, tha, ne jemi mbledh, po hame, po pim, tha, po erdhë nusja, mirë, tha, po se erdhë nusja, tha, s'kam qa bëj, tha, më kam thëm, po, për shkojmë. E nejse, erdi nusja, nejse u bë ajo dasma, edhe të nesërmen, ose gjatë javës, erdhën ato të zonjat e malit, mori paltën e pa, mngeli valigja, bosh, për tha, mos të, po s'kisha zgjën, ku qatë cilë, unë s'kam asgjën. Kjo ngjarje në kufit e absurdit do të shënonte edhe themelet e jetës së tij të re. Do t'i paraprinte një varg peripecish që do të vinin duke u rritur dhe trashur nga viti në vit, derisa sigurimi i shtetit të mbushte plot për plot një dosje tjetër voluminoze dhe të përgatiste riarrestimin e tij. Mbas një muaji martesë, Musën sigurimi shtetit, për të reguar atë makabritetin, i thonë që hajde se kemi një punë me ty dhe do na ndihmosh për të bërë një gjë. Edhe shkon ai për të kapër, i hedhin batanien në kokë, edhe e zhdukin për një javë nga qarkullimi. Dhe në dosje, del që mas një javë, ky ka pranuar, që sigurisht në kushtet e forcës, ka pranuar të nënshkruaj një pseudonim që i kanë caktuar ata. Por gjatë gjithë dosjes, ky del me qëndrim, kaq të fuqishëm kundër atyre, sa ka dëshmuar atë që ky, edhe pse në kushtet e dhunës, nuk pranoj, do më thënë, nënshkroj një pinë, por nuk pranoj bashkëpunimin, edhe ata, për, si thuash, për këtë lloj qëndrimi, i erdhi edhe rezultat burgu i dytë.
Personi që e kishte çuar në duart e sigurimit ishte fqinji i tij, me të cilin e ndante vetëm një fije mur i holl. Në derën ngjitur të kasollës së tij, jetoi për afro çerek shekulli një bashkëpunëtor i zellshëm i sigurimit të shtetit, që mbante pseudonimin Portokallia. Ai kishte nisur të raportonte për Musan në verën e vitit 1966, kur Musaj sapo ishte martuar. Në këtë raport të bashkëpunëtorit Portokallia të datës 19 korrik 1966 shkruhet mes të tjerave. Në një bisedim që kanë patur midis tyre, Xhemil Margaritari me Skënder Aliun ka qenë prezent edhe Burimi, pra bashkëpunëtori Portokallia. Burimi mësoi se shpenzimet e taksive që kanë marrë Nusen, Musasin ai ka paguar Arshin Margaritari me Skënder Ali Mustafaran. Gjithashtu, Burimi ka mësuar nga gruaja e tij se pak ditë para se të arratiseshin, Arshini me Skënderin kanë qenë tek Musasina në Savër. Kjo ka ndodhur 3-4 ditë para arratisjes së tyre. Arratisja e dy të njohurve të Musasinës dhe raportimet e spionëve që e kishin në survejim në Savër kishin bërë që pak javë pas dasmës, Musasinën ta rëmbente sigurimi shtetit, sipas udhëzimeve të bashkëpunëtorit Portokallia, dhe do të hapnin për të edhe një dosje formulare. Dosja formulare e Musasinës përmban veç raporteve të shumta, listës së gjatë të bashkëpunëtorëve që e kanë spionuar rregullisht, edhe vendimin për ta marrë në përpunim aktiv Musasinën. Vendim ky i marr me 28 qershor 1966, i nxitur nga raportimet e komshiut ngjitur. Bashkëpunëtori Portokallia dhe bashkëshortja e tij do ta mbanin në survejim Musain për 25 vite rresht dhe do të bëheshin shkak që Musain ta rëmbenin një natë dhe ta mbanin për rreth një javë të zhdukur pa asnjë dokument ligjor. Pasi sigurimi e kishte mbajtur një javë të zhdukur Musasinën me kthimin e tij në shtëpi, veç miqve të shumë që i kishin shkuar për ta pyetur dhe mbështetur, ishin vënë në aksion edhe bashkëpunëtorët e sigurimit. Portokallia do të raportonte sërish. Burimi njofton sa atë mbrëmje që erdhi Musasina në shtëpi, ishte rreth orës 24, e murën vesh shokët e tij dhe i erdhën. Qysh atë mbrëmje erdhën Feride Kolgjini, gruaja Elan Kaziut, Abdurrahman Kaloshi dhe Elamia Golli. Në mëngjes kanë ardhur Fatbardh Kupi, Sherif Kaloshi dhe Genc Bajraktari. Bardhi i tha, a erdhë o Mus, çfarë të pyetën? Musa i tha, Arshin Margaritari, që ndodhet i arrestuar në fjerë në hetuesi, ka thanë ku ka ardhë këtu se do të shkoj nga vëlezrit e tu. Vëlezrit e Musajt janë të arratisur në Jugoslavi. Sherifi e pyeti, a pranove gja? Musaj tha se nuk pranova as gja. Genci tha se unë e di kokën e Musës që nuk pranon gjë. Në këtë kohë, Bardhi tha, bravo Mus, se nuk na pas këtur pënë. Po ashtu Bardhi e pyeti Musën duke i thënë, ku të morën dhe si të morën? Basi ti, o Mus, atë ditë dole nga shpia ime. Musa i tha, më kërkoj agronomi dhe më tha, hajde të marrësh në dorëzim kanalin. Më mori në kaloshin e më shpuri deri te ura e sajmenës. Më tha, prit këtu, unë ula. Në atë kohë më erdhën dy vetë me gjips dhe më hodhën batanie në kokë. E më shpun në fjerë, ku më pyetën për sa më sipër. Atje, tha Musa, pash të izoluar Arshi, Faik dhe Myrto Margaritarin, si dhe Skënder Aliun. Më vonë, tek Musa kanë ardhur Tasim Spahiu, Ismail Spahiu, Ilir Spahiu, si dhe Lanka Ziu. Ndërsa më vonë, erdhen Aqif Ndreu, Femi Ndreu dhe Femi Tola, i veçantë si dhe shumë personat të tjerë. Portokalli. Kjo ngjarje kishte vënë në alarm jo vetëm familjen e Musasinës, por të gjithë kampin e Savrës. Pasi e kishin rrëmbyer, e kishin detyruar Musan që të firmoste një pseudonim. Kjo do të thoshte se pas atij çasti, sigurimi i shtetit do ta përdorte Musasinën si bashkëpunëtor. Por si dëshmojnë dokumentet e shumta të dosjes së tij, Musasina nuk i dha asnjë material sigurimit të shtetit dhe nuk bashkëpunoi me ta në asnjë rrethan, duke nxjerr një justifikim që ati, si natyrë gazmore dhe hokatare, i shkonte mjaft për shtatë, nuk di të shkruaj e të lexoj. Kjo copë letre e dosjes formulare të Musasinës
është i vetmi dokument me shkrimin e tij. Siç duket, ajo flet është gjetur në xhep Musasinës ditën e arrestimit ose është depozituar më parë nga dikush për të kontrolluar letërkëmbimin e tij me vëllezrit. Edhe pse me disa gabime, kjo copë letre është dëshmi e vetme se ai ditë të shkruante dhe të lexonte, edhe pse s'kishte bërë asnjë klas shkollë të rregull. Por si mësoi shkrim dhe këndim Musasina? Në dosjen e parë hetimore gjyqësore të vitit 1953, Musasina është i shënuar si analfabet, madje nën shkruan me shenjën e tij të gishtit. Por autori i librit, njeriu përballë përbindshit, studiues Jozef Radi, shpjegon se sipas rrëfimeve të vet Musës, gjatë periudhës së burgut, ai kishte mësuar aq sa të shkruante dhe të lexonte prej priftërinjve të burgosur. Dokumenti me shkrimin e tij të dorës ka lidhje më shumë me evidencat e punës ti dhe është nënshkruar me 20 mars 1980. E gjithë pranvera, vera dhe fillimi vjeshtës e vitit 1980 do të vijonte me një intensitet të jashtëzakonshëm survejimi ndaj Musasinës dhe një rrethi të gjerë të njohjeve të ti, në heshtje dhe në formë hakmarrje, që Musasina nuk i kishtë dhënë informacione sigurimit shtetit. Thot diku në dosje që ky ka vazhdon të mbaj qëndrim jo korrekt me sigurimin e shtetit. Do të thënë, qëndrimi jo korrekt nën kupton që ato e ka, ja ka firmosur, po ja u ka lënë ashtu të pa plotësuar. Kishte edhe një element që ai si mjeshtër e përdorte atë që unë nuk di shkrim e këndim, edhe nuk di, jam ignorant, nuk mundem të e përdorte. Po ashtu, duke ju trembur edhe një arratisje të mundshme të tij, referuar edhe vëllezërve të tij që ishin prej vitesh të arratisur, Musasinës i kishin përgatitur finalen e arrestimit. Ishte data 27 tetor 1980. Akuza vetme që mund të ngrinin për të ishte agitacion e propagandë. Megjithëse në hetuesi do të mundoheshin t'ia rëndonin barrën e krimit. Pas arrestimit të tij, hetuesi Zamir Stefani shkruan për rrethanat sqaruese rreth Musasinës. Musasina ka kryer krimin e agitacion propagandës kundra pushtetit popullor, të parashikuar nga neni 55 fraksion 1 i kodit penal. Gjatë hetimit të sqarohen rrethanat shoqërore dhe miqësore të Musasinës, me cilat persona të tjere ka kryer veprën armiqësore, vëre ku shfaqet kjo veprimtari dhe në cilat drejtime kryesore është. Nëpërmjet hetimeve, marrja në pyetje të pandehurit Musasina, kthimi i kallëzimtarve në dëshmitar, pyetja dëshmitarit Pashov Renozi, ballafaqimet graduale të pjesëshme ose të plota me të pandehurin, 5 pyetja e të pandehurit me çdo person veç e veç, dhe 6 të bashkëpunohet me sektorin operativ të sigurimit sipas një plani të veçantë. Hetuesi Zamir Stefa. Edhe në moshën që i kishte të 3 fëmijë adoleshent, ata arrestojnë për herë dytë. Dhe aty ti shef gjithë mekanizmat e diktaturës që nuk merr asnjë konsiderat, as fëmijët, as gjë, por përkundërzi, është më e keqe kur i ka 3 fëmijë adoleshent dhe në një farë mënyrë i la rrugëve të 3 fëmijët. Nga dita e arrestimit deri ditën kur do të merrte dënimi në gjykatën e rrethit Lushnje, do të kalonin 4 muaj. Dokumentat dëshmojnë se në hetuesi nuk kishin mundur të ngrinin akuzë tjetër për të, veçse agitacion dhe propagandë. Dhe me 2 mars 1981, për Musasinën i jepet vendimi i dytë me 10 vjet heqje lirie. Gjykata e rrethit Lushnje i kishte dërguar këtë vendim degës ushtarake Lushnje. Ju njoftojmë se me vendim të kësaj gjykate numër 25 datë 23 shkurt 1981, Musa Beqir Sina dhe i Kalifes i datë lindjes 1930 lindur në rreth kalet Peshkopis dhe me banim në sektorin Savër, i dënuar më parë me 10 vjet heqje të lirisë për përgatitje për t'u arratisur jashtë shtetit, i arrestuar me 27/10/1980 për krimin e agitacionit dhe propagandës kundër pushtetit popullor, dhe në bazë të nenit 51 fraksion 1 dhe 31 gërma A të kodit penal, është dënuar me 10 vjet heqje të lirisë, që i fillon nga data arrestimit 27/10/1980. Vendimi ka formë të prerë, kryesekretari i gjykatës Merita Xhafka. Musasinës do i duhet përshkruante sërish
rrugëtimin e dhimbshëm në burgjet e diktaturës, duke lënë në atë kasolle në Savër familjen e tij, bashkëshorten dhe tre fëmijët, me të cilët do të bashkohej vetëm pas 9 vitesh në grahmat e fundit të diktaturës në vitin 1989. 20 vitet e burgut që diktatura i dha Musasinës, varfëria ekstreme dhe ankthi i viteve të internimit, e po ashtu edhe survejimi i gjatë pothuajse 45 vite, nuk e përkulën asnjëherë atë. Ai ditit i bëj ballë presioneve të diktaturës me mençurinë, humorin dhe karakterin e tij të veçantë, duke mbetur përgjithmonë njëri, edhe pse pati përballë një përbindësh si diktatura. Musasina është një figurë që të gjitha ata që e kanë njohur kanë një respekt veçantë për të. Respekti nuk buron nga të qenit vlerë intelektuale, por një njeri që diti ta përballoi dhe t'i qëndroi diktaturës me shpirtin e humorit. Thank you.